Edi Rama, kjo është për gjashtrigash, nuk mund bjen në kur në një kur të tijel. Se kësa i thonë, të fusë vlaun kundër vlaut, motrën kundër motrës, fqinjën kundër fqinjit, të kryosh tregun e dosjeve, dhe se bën askush në botë këte. Jo, një shtetë ligjor. Cili do që është personal, të shkoj, të marë, të shofë. E gjithë praktika e botës, kjo është. Ermal Riza nga Syri Televizion. Zoti Berisha, ju deklaruat gjatë fjallës tue, pavarësisht parashtrimin që bëtë për çështjen e dosjeve, se Zoti Rama mund të nxjerrë një nen, mund të miratoj edhe për pronat për cilë problemet të qytetarët. Duke referuar votimit të mbrëmjes djeshme, votim që ka përfunduar rrethorës 12 të mesnatës, duke parë dhe deputetet që ishin në salë, deputetet e PD-së veçanërisht, nga ndryshon parlamenti pas djegjes së mandateve nga parlamenti që pa mbrëmjen e djeshme? Në fakt, votim fatkeq ishte ai. Jo, thëmë unë atyre kolegëve, a ishte një votim shumë fatkeq. Të pretendosh se nuk janë hapë dosjet në një kohë kur ke votuar në parlament në 2008 një ligjë për hapjen përputhje me gjithë standartet ndërkombëtare, se ky është maksimumi, se është hapje dhe ilustracion. Ligji gjerman është hapje. Dosjesh, nuk është ilustracion. Gjerman, si pas tyre, ata ikin vetë. Por Shqipëri dihet dhe nuk ikin vetë. Ky është problemi, dallimi. Pra të pretendosh se po hapen dosjet për herë të parë në kohë kur ke dërguar në gjykat kushtetuese për të rrëcuar ligjin e hapjes dosjeve, dëshmor se nuk ke qëllim tjetër veç se gjah shtrigash. Ne nuk jemi për gjahun e shtrigave. Nuk jemi absolutisht. Qëllimi dytë i Edi Ramës është të përdor dosjet për rikatim. Për të rikatuar njerëz që dosjen ta kam, po duhet ta nxjerr, po s'duhet ta nxjerr, për të krijuar një treg, do të thënë, në cilin ndodh një problematik me drejtat e njeriut, se ti nuk ke të drejt, në qofë sa i së është interesur. Po që interesur, do t'i kryosh të drejtën ati. Por që të shkosh e të marrë shti dosën e tjetrit, kjo nuk ndodhë në botë përveç se në rubrikën e hashashit. Rubrikën e hashashit ndodhë kjo. Edhe diçka tjetër në lidhje me zgjedhjet. Për sa kohë jeni në një periudhë diskutimesh midis zotit Paloka dhe zotit Bardhi, un kam një pyetje në lidhje me deputetët.